Hetimet janë të rejat më të fundit nga hetimet Kosovë, pasi ka dhe një deklarat nga ministri i Brëndshëm Zveçla që thot se janë gjetur granata të ushtrisë serbe. Po, është vërtet që gjatorve të pas ditës, ministri Zveçla ka postuar edhe një në rrjetet tij sociale edhe një lajm sa i përket hetimeve, cilat realisht në parim kanë përfunduar që mbrëm, pra dhe tani më edhe fshati Banjsk është hapur për qarkullim dhe qytetarët mund shkojnë edhe të levizin lirshëm edhe tek pjesa e manastirit po ashtu. Por me gjithat, si që ka thënë edhe zëvendës drejtori i policisë në veri, hetimet, aksionin në parim për hetimet do të vazhdoj tutje dhe Zoti Sveçla ka bërë me dije se ka pasur edhe prova të reja që janë gjetur, përfshi edhe dokumente, edhe po, dhe është ky dokument që shikojmë në ekran, e shohim që pra që dëshmon se ushtria serbe, shteti serb, pra ka gisht në gjithë atë çfarë ka ndodhur të dielën me grupin armatosur i cili sulmoi policinë e Kosovës, me që rast edhe la të vdekur një polic, një pjesëtar të policisë së Kosovës. Dhe pastaj pas luftimeve, shkëmbimit të zjarrit, kemi edhe tre sulmues të vrarë. Paktën deri me tani, sepse siç e ka thënë edhe vetë ministri Sveçla, gjasat që të këtë numër më të madh ekzistojnë. Por deri me tani janë këto shifra zyrtare, ndërkohë sot edhe në pjesën politike ka pas goxha lëvizje. Fillimisht ka qenë presidentja Osmani që ka ftuar liderët opozitar për t'i njoftuar rreth asaj çfarë ka ndodhur të dielën dhe ditëve në vazhdim, por normalisht edhe për të kërkuar një farë lloj bashkërendimi, bashkëpunimi, uniteti, për çka edhe ajo flet edhe në komunikatën për media pas këtyre takimeve me opozitën. Pak a shumë një gjë të tillë e than edhe vetë liderët opozitarë që u prononcuan, disa prej tyre dhe disa lëshuan njoftime dhe statusin në rrjetet tyre sociale. Ndërkohë, pas ditë e vonë, po ashtu ka qenë Zoti Kurti dhe Ministra Jashtme Gërvalla që kanë ftuar shumicën ambasadorëve të akreduar në Kosovë për diskutu rreth situatës së krijuar, pra zhvillimet që kanë ndodhur të dielën dhe din vazhdim, po dhe situatës së krijuar aktualisht.